dashë fort i përballon gjithë se ke problem. Le të them, kështu në duke duket të fort, po. Bravo. Na bëni të qajmë, na bëni të qajmë, e dini atë. E kemi atë. Hapëm një tematikë orosi, më shumë të bukur. Kush ka bërë me çajt më shumë nga gjithë njerëzit që përmendë që i ke afër? Ajka. Ajka, mos shumë ti, ha? Po, se ka pasë, po, absolutisht. Jam e sigur që çdo nën kur bëhet fjalë të fëmija aty është ndjerë më e dobët se kur më parë. Dhe thënë, unë ndjesha më fëmi dhe më bebe se Ajka. Unë dhe tani i them Ajka që kam mësuar unë shumë gjëra prej teja, mbritur unë shumë prej teja. Dhe ka pasur momentet e mija të pasigurisë, a jam prindri mirë, a jam nënë mirë, apo e bëj mirë. Gjithmonë në nënat kemi pikpyetje. Mu edhe nëse i japim ushqim më shumë, themi mos e tepruam. Nëse i japim më pak, mos e lëm pa ngrën. Asnjëherë nuk gjendet ajo balanca për të thënë që a ja vli vërtet si nën. Aq shumë e kam dëgjuar këtë fjalën që mamat ndjehen gjithmonë në faj, saqë na e keni fut frikën shumë. Jo, jo, nuk ka. Por që kam përshtypjen që dashuria dhe bot e konfeson ajo, pastaj e mbyt të gjitha. Po si i përballon këto gjërat, edhe biznesi, edhe familja? Si a dal? Si a dal? Na tregon një ditë në jetën tënde. Çfarë ore zgjohesh dhe si vazhdon dita jote dhe kur mbyllet dita e agjencisë? Jam shumë sinqert në këtë gjë që po them. Atëherë çojm 7 të mëngjesit, përgatis vajzën për në kopësh, gjithmonë e çoj vetë, gjithmonë e marr vetë. Gjatë rrugës për të çuar vajzën në kopësht e lë dhe më pas shkoj në palestër. Mbaroj palestrën dhe vi direkte në klinik, domethënë ora 11 maksimumi më ka zënë në klinik, deri në orën 3:30 që Ajka është në kopësht. Më pas marr vajzën dhe Ajka bëhet pjesë e rrugëtimit tim ngadalë. Nëse kam studio, pa. Nëse kam një event për të shkuar, është ajo shoqja ime që jemi gjatë gjithë kohës përdore. Sa mirë. Vetëm në rastet që kam koncerte që i kam një ditore që nuk mund ta mundoj vajzën. Po e di çfarë ndodh kur bëhesh nën, të hapen disa drita në trurin tënd që ti nuk i ke vlerësuar kurrë dhe bëhesh aq e fortë dhe bëhesh aq luanesh si Luani. Do të kemi po ka thënë çka i gjira tani. Do kemi mundësi të flasim edhe për Big Brother, pastaj. Do kemi mundësi të ngacmoj një çike dhe aty. Po sa po e thashë se Europa pyetje. E kthemi pak tutë puna se unë si business woman. E shikon shkoj nga prindërimit e çam në profesor, vazhdoj të shkallëzoj me vetë Luizi. E po duhet këshilla për vajzat, të flasim tonë. E vërtet. Gjensila, unë e di shumë mirë, por për gjithë vajza si ndoshta nuk kanë ardhur akoma, çfarë shërbime keni këtu te Silabel?